Tu mund të flasim për tendenca autokratike, ndaqë dhe për autokraci, ndaqë dhe për të themi, kujdon, veprimi jo demokratike, ndaqë themi që kemi një qeveri që nuk dëgjon fare, do më thënë, është imune ndaj skandaleve, ndaj fjallës, ndaj gjithë historisë. Pra, fjallet i kemi në ekstrem, ndërsa veprimet nuk i bën dot, se nuk e kam atë fuqi opozita për të bërë veprime ekstreme, dhe nuk mobilizon dot asë elektoratin, do më thënë, po të dilin, kujdon, 10.000 vetë para parlamentit, do të ishe një situatë tjetër. Dhe në opozita është, dhe i ka konsumuar, të themi, këto mjetë, dhe tani janë, kam frikë të kalonin veprimet dëshpëruara. Të cilat zoti Baçi, ta dëgjojmë pak, a jeni vërtet kaq të dëshpëruar sa që u përshkrua zoti Dervishi? Jo, zoti Dervishi nuk ka si ta ndjej dëshpërimin tonë, se nuk është në vendin tonë, kështu që e quaj pa vend atë konstatim të tij. Dakor, mund të jeni edhe më shumë se kaq. Jesh i sigurt që nuk jemi fare të dëshpëruar? Madje jemi më të motivuar se kur, se po mos të ishim të motivuar, nuk do të rezistonim 2 vjet si asnjë opozit tjetër, në asnjë vend tjetër të botës, nuk është bërë ky shembull që është bërë me opozitën dhe Partinë Demokratike në vendin tonë gjatë këtyre 2 vjetë. Zoti Baçi, dëshpërimi jo si një ndjesi individuale jo, e jush prej opozitari ose opozitarëve të tjerë, dëshpërimi që reflektohet në vendimarrjet tuaja që shpesh ka rezultuar vërtet jam pa eficiencë. Po pikërisht pra vendimarrjet tona kanë qenë shumë eficiente, madje do t'i quaja, për arsye se parë në këndvështrimin e kushteve që na janë krijuar, pengesave artificiale që janë vënë nga majoranca, që s'ka bërë vakin do njëre s'ka ndodhur kur me noj subjekt politik që të ndërhyjet në zgjedhjet e subjektit politik, të blokohet thjesht ana formale e regjistrimit në te libri i gjykatës, kur një procesi rregull zgjedhor ka mbaruar brenda një subjekti politik, me frikën se regjistrimi i këtij subjekti politik dhe fillimi një opozite të vërtet dhe një opozite të blerë, siç ka qenë në 8 vite me Lulzim Bashën dhe me Edi Ramën, tregon frikën që ka majoranca dhe këtu nuk janë vendimarrje dëshpëruese. Frikën nga se, zoti Baçi? Frikën nga opozita. Që keni të drejtë në parim, jeni të trysnuar dhe të provokuar, e tha pjesa analizës tij dhe zoti Dervishi. Pra këtë po e konsiderojnë pa diskutueshme. Këtë nuk e mohojnë dot. Po flasim për vendimarrjet tuaja për të dalë nga ky qerthull vicios ku ndodheni prej gati 2 vitesh. Mua më vjen mirë që tashmë nuk ka analist, gazetar apo media që mos ta pranoj provokimin që i bëhet opozitës, shkeljen e rregullave të ligjeve dhe anormalitetin që ekziston në vendin tonë. Pra, kaq do të mjaftonte që çdo kush të ngrinte zërin fort dhe lart për këtë padrejsi që i bëhet pluralizmit në Shqipëri, qytetarëve shqiptar, popullit opozitar dhe jo thjesht Partisë Demokratike e disa deputetëve.